turistët e shumë që po pushojnë në Sarand, në mbrëmja argëtohen duke udhëtuar me këto anije. Një familje nga Kuksi që jeton në Tiranë udhëton për herë të parë me një anije turistike kaq të madhe. Është herë e parë. Bukur, e ka bukur, më pëlqen. Kjo pushuese nga Austria, që jeton në Maqedoninë e Veriut, viziton Sarandën për herë të parë. Këtë eksperiencë në det e krahason me një të ngjashme që ka pasur në Greqi. Është si në Greqi, më jep të njëjtën ndjesi, por nuk është Greqia, është Shqipëria. Mamaja ime ishte një vit më parë në Sarand. Më tregoi se kaloi mirë, ndaj këtë verë erdha dhe unë. Përgjatë gjithë udhëtimit, turistët shijuan pamjen e detit natën, ndërsa të tjerët përcyen muzikë të huaj dhe valla shqiptare. Ishte hera e parë e imja që bëra një udhëtim të tillë. Më pëlqeu shumë anija, deti, dritat, qyteti nga deti dukej shumë bukur. Është një gjë e re kjo në Shqipëri dhe e shijova shumë. Më pëlqeu shumë. Dy herë e bëra xhiron me këtë anije se më pëlqeu jashtëzakonisht shumë herën e parë. Në mëngjes pushuesit me këto anije shkojnë nëpër plazhe në disa gjyre të Sarandës dhe ishuj. Anijet turistike frekuentohen nga së paku 1000 pushues në ditë.